Unë do shkoj aty ku shkon Moza që tanë besoj që ndoshta e ndajmë këtë. Këta po shkojnë drejt ndarjes finale të atyre të themi sinarëve që kanë. Sigurisht. Dhe me sa duket Sinorët i kanë të ndara, ka unë nuk i mendoj kanë. që është Jo, ajo. ende jo, Meta ka jo. humbur shumë. Atëherë, unë Pikrisht. jam me lamin, unë e Meta kam shkruar edhe ka sot në humbur shumë artikull, ai ka llogaritur që njëri do mbes në këmbë nga Them këto diçka. Unë them historia do përsëritet dhe do i ndajnë. Do merren vesh në ndarje.